është njeriu im, Fifi mbyll gojën Shelës në lidhje me Granitin. Marrëdhënia mes Fifi dhe Granitit ka qenë tema më e diskutuar brenda shtëpisë të Big Brother. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kujtojmë se së fundmi, Graniti ka thënë Fifit se nuk e sheh më shumë se shoqe. Pas kësaj deklarate, Fifi është ndjerë shumë keq dhe ka vendosur të shkëpusë marrëdhënie me Granitin. Por kjo është vënë në dyshim ka banorët e tjerë, konkretisht Sheila në një moment i ka thënë se gjithë situata është krijuar për shkak të protektivitetit të tepruar nga ana e Fifit. I e treguar shumë protektive shpirt e ke tepruar, dëgjohet Sheila duke i thënë Fifit. Nga ana tjetër, Fifi në një mënyrë i ka mbyllur gojën Shelës duke u shprehur. Ai është njëri i imi, kupton? Duke nënkuptuar në një farë mënyre se shpreson për njëri bashkim të mundshëm me ish futbolistin.